kjo mos është mbështetur nga Bashkimi Evropian, nga pakëja energetike emergjente e Bashkimit Evropian, pra si që dini ne kemi pranuar një mbështetje financiare në vlerë prej 75 milion euro, e ku nga ato mjete, njëra nga masat është edhe kjo pra për mbështetjen e grupeve të cënueshme për sigurimin e lëndës djegëse për sezonën e dimrit. Dhe në tërsi, pra janë 5 milion euro të alokuara për këtë mas. Sa i përket mënyrës se si do të bëhet përfitimi, pra nuk ka nevoj për aplikim me qenë se pra qendrat për punë sociale tashmë kanë familjet të cilat pranojnë mbështetjen sociale, departamenti për punë sociale do të bëj për llogaritjen, dhe për llogaritja bëhet në formën që për së cilën familje, pra si familje, përfitimi është 120 euro që është ekuivalent me 2 metër kub, aktualisht me çmimin e tregut, ndërkaq për çdo antar të familjes, pra duke filluar nga krye familjare, është edhe 30 euro shtesë, pra shtesa marginale, që nuk kupton që për një familje 4 antarshe do të jetë 120 euro për familjen plus 120 euro tjera, pra nga 30 për secilin antar, që i bie 240 euro. Subvencionimi realizohet direkt në llogarinë bankare të familjes përfituese. 21.000 familje me 81.000 antar. Bashk na u desh të ballafaqohemi me pandemin, pasojat e agresionit rus në Ukrainë dhe një kriz të gjithëmbarshme energjetike. Fakti që u rrethuam nga një ambient shpesh herë i vështirë e i rëndë, vetëm sa intensifikoi përkushtimin ton drejt kujdesit për qytetarët. Si qeveri, strategjin për mbrojtjen dhe rritjen e mirëqenjes së qytetarëve, e veçanërisht atyre që patën e kanë më së shumti nevojë, e ekzekutuam në dy drejtime. Në njërën anë, ju përgjigjëm nevojës për të lehtësuar vështirësitë që krizat e lart përmendura shkaktuan te ekonomitë familjare, dhe në anën tjetër, nxitëm zgjidhje të qëndrueshme të këto familje, përmes punësimit në tregun e punës. Duke e rritur asistencën sociale pe 30% mbi nivelin e rregullt të saj në vitin 2021. Më pas, mbështetjen e vazhduam duke dyfishuar asistencën sociale 4 herë brenda viteve 2021 dhe 2022. Mandej përkrahëm me 1.4 milion euro 19 kuzhina popullore, dhe bashkëpunuam me organizatat jo qeveritare në ofrimin e mbi 36.000 pakove ushqimore dhe rreth 350.000 shujtave për shtresat e cënueshme të shoqërisë. Ministria e Ekonomisë ka pranuar më shumë se mira aplikacione për pajisje ngrose dhe pajisje elektrike që përfshin makinat për larje dhe frigoriferet, dhe së fundi ka lancuar thirrjen për të mbështetur bizneset me pajisje ngrose. Për ta përmbledhur progres i madh, tani më është bërë në zbatimin e pakos zonë, pra qëllimi është në zhvillu, për shpejtu zhvillimin ekonomik përmes investimeve, financimit, përmes granteve, si pjesë e 6 milion euro, Kosova dhe rejonet do të përfitoj më tutje nga investimet në Balkanin, kornizën e investimeve të Balkanit vendimor, ne mirë presim, presim të vazhdojmë bashkëpunimin tonë të shkëlqyeshëm në sektorin e energjisë dhe në reformat e zbatimit dhe investimeve për të siguruar një të ardhme të mirë për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe për të sjellë Kosovën më afër BE-së.